السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم ني بيوتي تيتر ثوت بيوتسي أبليش تابديسي نسا شان وفندر بسم الله الحمد لله وحده هو بعد نو بريش تابديسي نشو سنيري شان مير بو دوت مباس براسوش سي سيكور سي جمتير تي تروبيت تي جيثا تي كان جنوات تيتا edhe gjuha i ka gjinat e veta. Edhe gjuha i ka gjinat e veta. Bile, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një prej paralajmërive më të mëdha që i ka bo, janë gjinat e gjuhës. Janë gjinat e gjuhës. Dhe në shumë hadithe, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka paralajmëruar nga gjinat e gjuhës, nga ofendimi, nga sharja, nga përgojimi, nga bartja fjalëve, nga shpifjet, të gjitha dalin nga goja, nga gjuha. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot me një hadith një shoku të vet thot kur thot atë këshilloi me diçka thot imsi ka alike hadha këtë kape alike hadha këtë gjuhën tënde i thot ja rasulullah thot Allah për këtë thot kena më llogarita për gjuhuna thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot uaj hak thot po thot çka je duke fol thot a ka diçka që ishtin në xhehenem njerëzit më shumë se sa gjuha. A ka diçka që i shtin gjehenem njerëzit më shumë se sa gjuha? Për kishka besimtarit me pas kujdes. Ma jel fjellu min kaulin, illa ledehi rakibun ati, thot Allah gjelën Kuran. Ska fjale cila del për gjuhës, vetëm se e ka një mbikëshurës e cili shkrun se qka ke fol, kur ke fol, edhe në qfar veni ke fol. Për kishka besimtarit du me pas kujdes. Im si ka lege edhe ka për gjuhën. Për jam mirë sallallahu aleyhi vësallam, ka ndalue prej shumë gjërave gjuhës sa që ka të regu se në qofë se njëriu e runë gjuhën e vetë thot unë ja garantëj ati në gjenetin që se runë gjuhën e vetë unë ja garantëj ati gjenetin andaj aje qka është më rëndësishme në këtë rast është më shumë më ruaj gjuhën përshka gjynohet maje që dalin prej gjuhës prej gojës sësa prishja abdesit prej prisharës. E lusim Allahu në zëgjel që në të hruaj gjuhët tonën nga mkatët e gjuhës. O sallallahu ala nebina Muhammed wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.